Të gjithë kanë dalë në përfusha. Në divjak fermerët po vjelin perimet pas javës me rreshje. Me vaditje artificiale nuk ja dolën. Thatësira e dimrit u shkaktoi probleme, ndërsa ndryshimi menjëhershëm i temperaturave këtë ditë u kthye në favor për ta. Struktura ranore e tokës në Divja kërkon vaditje të shpesht, çka rrit koston. Një javë shi u ka kursyer jo vetëm krahun e punës, por dhe miliona lek shpenzime për blerjen e karburantit. Këto ditë që ka rënë lagështira, ne kemi shumë përmirësime se nuk kemi harxhime për shembull për vaditje, për karrotën, për lakën, lule lakën, çan këto ne na kanë shumë një çik. Na kanë ndihmuar. Për ne ka qenë një plus, se çdo gjë zbukuron me bimë, me tëra, dhe merë një atë vaditjen, jo si me farfaletat. Dhe si që ashtu ushiu, dhe këto janë gjitha plus për ne, se nuk argjohet as karburant, as gjë. Togat e divjakës vaditen me puse të hapura në çdo parcel, ndaj rreshjet janë bekim për familjet bujësore. Po ne vështira tani, do mirë tani për tokën, si do mos tani se s'ka rënë shira tani. A do më mirë edhe për patate, për karrote, për gjitha prodhimet. Kjo ka ndikuar në ulën e kostos, se ne këtu vadisim me benzinë. Jo me ujë, po kur vadisim me benzinë. Divjaka rrethohet nga 400 km kanale vaditës dhe kullues, por ato nuk garantojnë ujin të shkojë në çdo parcel. Në këto rrethana, tokat në zonën me ekonominë bujësore më të madhe në vend vaditen me pompa dhe ditët me shi u kursejnë shpenzimet.